Miq të dashur, yje të mëngjesit që po na ndiqni në këtë moment, e jemi mirëkthyer për pjesën e fundit të kafeinës së edhe për ditën e sotme. Do sigurohemi, ju premtuam që në fillim dhe ne jemi një premtim i mbajtur dhe një bazë të fituar, që do sigurohemi që të gjithë ju të keni marrë dozën e kafeinës dhe ndaj tani do flasim pak me zonjën Valentina Duka. Ishim me një zonjush simpatike, jemi me një zonjë simpatike. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni ju? Ndjem shumë mirë. Nga 1-10, sa mirë jeni më shumë? Këteta sot. Te teta, zysh, pse noti shumë, e mirë po... Po ja, se më ngritot ju shumë shpejt sot. Shumë keq. Edhe pregatit e shapre misionit tuaj. Sigurisht, sigurisht dhe jemi këtu... Dhe gjithë mas dite kam sim, kështu që gjithë dita shumë e zënë sot. Shumë e kërkuar të jetë dita, por interesante. Gjitha, dhe me gjitha të nuk duhet ashtë interesante situate atyre, se do mos brezit të partë të universitetet, dhe ata që janë vit të partë, do flasin pak për cilësine universitetetve, zonja Duka, duhet ju pysë juve e para nga një këndvështrim profesional, prej, të pak të 25 vitesh ju e dini se qëfar bëhet në universitetet shqiptare, dhe në këto momente, ku e kemi universitetin shqiptar në këndvështrimi tuaj? Universitetin shqiptar e kemi atje ku kemi Shqipërinë. Nuk mund tjetë universiteti shqiptar, mi mirë se sa në Shqipëria, kështu që universiteti ka fytyrën e Shqipërisë. Unë sot do flasë edhe si profesioniste, po dhe si politikane, sepse nga kjo perspektive shofë sot universitetin. Ajo që mua më shqetson është fakti se numri studentve në Shqipëria, ashtu si dhe numri nxënësve, për ditem shumë po vjen duke rënë, jo vetëm për shkak të rënjes së lindjeve që fillon që me klasën e parë fillore që ulet numri i nxënësve, por dhe si rezultat i dëshirës së madhe që keni ju të rinj për të lënë vendin, nuk keni shpresë më për të jetuar këtu. Më vjen shumë mirë që dëgjoj këtë nga ty, po dëgjoj nga studentët e mi, nga shumë të rinj me të cilët kontaktoj si politikane që dëshirojnë të lënë Shqipërinë dhe të ikin. Sigurisht që do dëshiroja që gjithë rinja të qëndronte këtu, por që ne politikanët, dhe sidomos qeveria që drejton Shqipërinë, të krijoj kushte të mira shkollimi dhe punësimi rinisë, sepse kemi një Shqipëri shumë të bukur që mund të krijojë shumë vende pune për ta. Mund ta krijonte, por nuk po e bën, mund të ishim Zvicra, por nuk po bëhemi. E para një koment tuaj do doja në fakt, nëse ka ndodhur një ndryshim ke cilësia e stafit pedagogjik të universiteteve tona, dhe pse po mbyllën këto degë, se ka vështirë, nuk është vetëm çështje numrash. Jo, nuk është çështje numrash, çështje degëve lidhet me një vendim që mori qeveria shqiptare, ndryshoi rregullat e lojës në mes të tyre. Në mes të lojës. Siç do tradita. Po, siç do tradita në mes të lojës. Në fakt, jo vetëm që ka një numër më të pakët studentësh pra syve që ju thash, por si vjet pati një krizë në disa degë të rëndësishme që quhen degët e mësuesisë. Pa. Jo në Universitetin e Tiranës, por në universitetet që ne konsiderojmë rajonale. Janë universitete që nga pikpamja klasike kanë qenë universitete kryesisht të mësuesisë, ashtu janë hapur si institucione dyvjeçare për studentët dhe pastaj si universitete, ku degët klasike tyre kanë qenë fizika, matematika, historia, gjeografia. Dhe si vjet qeveria mori një vendim që studentët që duhet të hynë në këto degë duhet të kenë mesataren e gjimnazit mbi 7. Po këta tha gjimnazistëve në fund të vitit. Ndërkohë ishin kujdesur. Që ishin kujdesur aq shumë për mesatare sa po kujdesen tani për mesataren 6. Do të shpreh një mendimin tim që jo se ne s'kemi dëshirë edhe si opozit, po edhe si pedagoge që të kem studentë mirë me mesataren mbi 7 në këto degë. Por duke u mbështetur edhe tek filozofia e Bolonjës, diploma e parë që marrin studentët në të gjithë fakultetet, dhe këto që konsiderohen si të mësuesisë, nuk është diplomë mësuesie. Kur kam mbaruar unë, diploma ime quhej Valentina Duka, mësuese historisë për shkollat e mesme. Okay. Studentët pasi mbarojnë bacelorin, në degën që unë kam mbaruar, pasi mbarojnë trevjeçarin, titulli i diplomës tyre është bachelor në histori. Do thotë që ai nuk është mësues. Ai mund të shkojë në një master. Ai mund të shkojë në një master mësuesie, po mund të shkojë edhe në mastra të tjera që nuk e çojnë në mësuesi, sepse kur hyn në degën e historisë, të gjuvëtuar, fizik, jo domosdoshmërisht
ky student do të bëhet mësues. Pra praktikisht duket si bacelori duket si një gjimnaz i profilizuar para një diplome të mirëfillt. Praktikisht. Shkolla trevjeçare bacelori është një diplomë që ap pastaj dyert e jetës, por nuk të çon në vendet e punës, të orienton, por nuk të çon në vendin e punës. Në vendin e punës të çon diploma master. Dhe unë do të kisha shumë dëshirë që studentët që hynin në masterin e mësuesisë, e cila është një paraport për të siguruar licencën e mësuesit, të ishin student me mesatare jo mbi 7, po pse dhe jo mbi 8, sepse të gjithë familjet shqiptare dëshirojnë që fëmijët e tyre të shkojnë në shkollë ku mësuesit janë të kualifikuar në të gjitha drejtimet. E megjithatë duket sikur ka një perceptim publik qoftë për mësuesit e shkollave fillore, qoftë edhe për pedagogët e universiteteve, edhe pse aty është shumë më pak, në fakt, për shkak edhe numrit më të vogël edhe pjesëmarrjes më të vogël të prindërve në atë proces arsimimit të fëmijëve që perceptohet, përflitet kjo rënje e cilësisë e vullnetit e qasjes së mësuesve ndaj nxënësve të tyre. Mund ta themi që është është e vërtet për dy gjëra. Sepse jo gjithnjë kene për shkak të rrogave të pakta, nxënësit e mirë preferojnë degët që i çojnë në mësuesi. Degët që unë saj. Sepse studentët, fasha e studentëve të mirë preferon kryesisht në fillim mjekësinë, ndoshta juridikun, ekonomikun, sepse i çojnë në vende pune dhe me paga më të mira. Prandaj në vendet europiane, dhe unë përmarë si shëmbull një vënd që është eritar në drejtim Finlandën, rrogat e mësuzve në kajtë lartë, sa joshet fasha e studentve më të mirë për të studiua në drejtimet e mësuzis, sepse pasi ata marojnë dekët e mësuzis, dali në vënde pune me paga shumë të larta. E ne pagat janë shumë të ullëta. Dhe kjo nuk e josh rininë ekselencën, që të studioje në degët e mësuesisë. Dhe e dyta që është e rëndësishme, pavarësisht propagandës së qeverisë që mësuesit mërohen nëpërmjet portalit, unë shpreh bindjen time dhe këtë e kam ndjerë edhe nga perspektiva e qytetit ku jam deputete Korça, që në përgjithësi punsohen militantët, pavarësisht nga mekanizmat që mundohet të afishojë për PR qeveria. Si a bëjnë militantët që anashkalojnë këtë procesin e përzgjedhjes që presupozohet të imponohet nga Shqipëria që duhet? Ka mekanizma administrata dhe burokracia për t'i punësuar militantët shumë kollaj. Fakti që kur unë shkoj në qytetin tim të Korçës dhe gjej mësues shumë të mirë, si pas perspektivës time, që jam pa punë, vetëm sepse kam votuar djathtas, do thotë që portali i mësuesve nuk funksionon si duhet. Qartë, kush e thënë? Nuk e di, piketon ndoshta vetëm software-i është i tillë që të piketoj vetëm mësues të majtë. Po, qartë, se më thoni që është mësues për partinë, pastaj. Do të ishte më mirë të ishte mësues për partinë, sepse ishte më fair. Dhe për të cituar sloganet të vjetra, vazhdon të jetë eficiente, këta nuk janë socialistë, por janë specialistë? Just të bido, thosha, dikur, po tani, po del që nuk janë kaq specialist. Me tërë këto skandale që po dalin hapasapi, tregon që nuk i kam bërë ashtu si duhet, sepse ndoshta janë kaq të ngopur me pushtet sa tani po degradojnë fare. Dhe me që jemi në këtë vazhdën e kujtimeve dhe historive, dhe ju histori, nga historia dini shumë, a ka në eksperiencën tuaj, të profesionit tuaj, një rast ku ka treguar efikasitet dhe sukses një denoncim kaq intensiv, ky inflacion skandalesh në perceptimin publik, apo është në planin afatgjatë është kundërproduktive politikisht? Jo, fakti që dy ministra të brendshëm u detyruan të lënë postin e tyre. U detyruan, një term dhe unë po them që Partia Demokratike në këtë drejtim ka rolin kryesor në denoncimin që bëri dit pas dite gjithë skandaleve deri tani. Por jam bindur që Partia Demokratike ka në fokus vetëm ministra, deputet, të cilët kanë ardhur në parlament duke bler vota ose qeverisin duke qenë bashkë me kriminin organizuar. Qartë, edhe ju mendoni se kjo është rruga e duhur e drejtë për të dhënë një efekt? Jo, kjo është nga rrugët. Ne ishim këtë weekend në Korçë, bashkë gjithë deputetët e Korçës, bashkë me Luzim Bashën, sepse u fillua nga Korça, dhe kemi filluar rapasapi që krahas denoncimeve, ne të paraqisim para mbështesëve tanë dhe jo vetëm, sepse ka një degustim të madh nga qeverisja, edhe nga qytet elektorati gri, po dhe nga vetë socialistët, platformën tonë qeverisë, që është shumë e rëndësishme. Ne nuk kemi vetëm denoncus, por ne po
po përgatitemi të qeverisim Shqipërinë si duhet. Okej, okay, shpresë plot është deklarata juaj zonja Tuka, por ndërkohë keni një plan për zgjedhjet lokale se janë kaq afër zgjedhjet lokale edhe duket sikur me reformën e re administrative nuk e keni dhe aq mirë punën apo? Ashtu unë mendoj që reforma administrative sigurisht nuk e ndihmon opozitën, sepse kryetari i bashkisë me gjithë administratorët e vet nëpër fshatra mundohet të kontrollojnë çdo gjë. Por si pas perspektivës time, mendoj që jo vetëm votuesit e Partisë Demokratike, mm-hmm. por ka një varfëri të madhe, ka një papunësi të madhe, dhe kur e them këtë nga perspektiva përsëri e Korçës, më mend në zona të tjera më të varfra, dhe ka një urrejtje jashtëmase të madhe të njerëzve për mënyrën se si po qeveris rilindja. Mm-hmm. Unë kam shumë shpresë që në qoftë se ne do të mobilizojmë, jo vetëm mbështetësit, por sidomos stresën gri. Unë kam shpresë në qoftë se ne do të mobilizojmë gratë një që shumë e rëndësishme, rininë dy që shumë e rëndësishme, mësusit që janë shumë të rëndësishme, sepse ata njerëz që çdo ditë mund të kontribuojnë, jo në fitoren e opozitës, por në bindjen e njerëzve se kjo gjendje duhet të ndryshoj. Dhe në qofë se do dim të zgjedhim kandidatë me integritet, u mendoj që ne mund të i marim bashkitë të kryesore të vëndit, sepse dikur i kemi qeverisone. Sigurisht, po kam përshtypjen nuk është vetëm një çështje ngjyrash politike se kush e qeveris një bashki, një zonë administrative, po është mbi të gjitha edhe çështje e emrit, e megjithatë te çështja e emrit duket sikur publiku nuk e mbështeti shumë listën emërore të paraqitur nga Partia Demokratike në zgjedhjet e qershorit të 2017. A mendoni se lista që do i prezantoni publikut në këto zgjedhje dhe në ato parlamentare që sipas jush të paktën mund të ndodhin në të njëjtën periudhë, por që zërat brenda korridoreve thonë që e keni sa për presion, do jo, jetë më ndryshe. E para jetë duhet të them për listën e parë, se listës së deputetëve të takoj dhe vetë. Po them që në listën e Lulbashës, mm-hmm. për zgjedhjet e qershorit, ka njerëz me shumë integritet. Nuk ka ndonjë nga deputetët që ka pasur Lulbasha në listën e vetë të lidhur me krimin, dhe asnjë nga ne nuk ka ardhur, nuk është bërë deputete, duke përdorur krimin apo aparat e drogës për të marrë të vënë në parlament. Okay. Dhe këtë ta them me bindje se kam bërë vetë fushat, kam mbajtur shtëpi me shtëpi në Korç për të bindur ata. Kurse rilindja përdori thas të tëra me para, përdori administratën, intimidoj zgjedhit. Mund të thosh janë slogane, por fakti që ose ja prishim mendjen ai me atë batutën e tepsisë. Nuk besoj se ja prishim mendjen. Por, ja prishëm mendjen ndoshta parat që besoj dhe kam shumë shpresë që nuk do t'i ketë më mundësi rilindja t'i përdorë në pushtetin lokal. Okay. Jam shumë e bindur dhe struktura tona po punojnë edhe në bashkëpunim me partitë e tjera të opozitës, mm-hmm. për të zgjedhur persona me integritet, okay. njerëz që mbështet komuniteti dhe jo vetëm mbështetësi tanë, sepse vetëm kështu mund të marrim bashkitë. Bashkitë nuk mund të merren asnjëherë me njerëz që mbështesin militantët, qoftë të dyve partive të mëdha, sa asnjë parti e madhe nuk mund të kalojë vetë mbi 50%. Shumë e rëndësishme të bindim se mos pjesën ngritë shoqërisë. E megjithatë ende nuk keni as edhe një emër, as gjysmë zyrtar për bashkitë kryesore me të cilën. Me çfarë asnjëra parti nuk i ka nxjerr, por strukturat po mendojnë, po votojnë dhe sigurisht që partitë kanë mekanizma, partitë e mëdha kanë mekanizmat e tyre për t'i parë, për t'i testuar, para se t'i nxjerrë emrat. Qarkullojnë emrat të ndryshme në shtyp, por mund t'jetë në njëri për tyre, mund mos jetë asnjëri kandidat i bashkive, sepse partia ka mekanizmat të tjera për t'i matur ato para se t'i nxjerrë. Për nxjerrë vetë në shtyp për të testuar. Unë nuk i takoj asaj strukture të partisë që bëj këtë punë, po partitë kanë mekanizma dhe metodat e tyre para se të shkojnë ke emri që ata mendojnë se ta çojë partinë fituese në këtë apo në atë bashki. Zgjedhjet e 2017 në fakt kanë qenë ndoshta më të çuditshme që janë bërë, jo më të vështirë, se ka pasur më të cikletshme mesazh, por shumë të çuditshme edhe të komplikuara. Ka pasur një moment që i thatë vetes, po mua ç'mundesh kjo punë, isha mirë me studentët e mi, me dekanatin, me
që është po aq titulli nderuar sa deputeti. Në fakt në mos është pyetje, është pyetje shumë interesante. Un profesionin e dashuroj shumë. Kështu që kur fillova të bëj fushat në qytetin e Korçës dhe kam thënë që pranova sepse do të shkoja në Korçë, qyteti ku jam rritur, një qytet elitar dhe kjo më edhe fushata më dha kënaqësi nga kjo perspektivë. Sigurisht që takova njerëz që ndoshta qenia dekana apo qenia pedagoge nuk do të kishte dhënë kur mundësi ti takoja. Kështu që kjo ishte një adrenalinë më vete. Sigurisht. E dyta, mund të njoh qytetin tim nga perspektiva të tilla që s'do ta njihja kur po të isha pedagoge. Se shkoja dekane, shkoja vetëm në Universitetin e Korçës, ose në shpinën e mamasime dhe nuk dija se si jetonte qyteti, lagjet e mira apo lagjet më të varfra. Dhe kjo përsëri më dha kënaqësi. Okay. Pastaj kënaqësia tjetër që njohita komunitetin tim të partisë time, që kisha votuar që partisime në që, demokratët e Korçës, por mësova dhe të orientohem. Më thonë, fillova të mësoj si të bind njerëzit. Qa? I binda të gjitha po jo, po punova me veten që ti them atyre ato fjalë që vërtet i bindin për të votuar, jo vetëm Valentina Dukën, po për të votuar dhe Partinë Demokratike. Po ndërkohë mësova që duhet të di të orientohem dhe brenda partisë sime, sepse dhe brenda partisë sigurisht që është sikleti, kështu që pos ditë të orientohesh dhe brenda partisë je politikan i dështuar. Jeni politikan më mirë se ç'ishit në zgjedhjet e fundit? Në të shkuptim? Në këtë moment? Politikisht, mendoj që isha më idealiste në qershor dhe tani i them vetes që duhet të di të orientohem në raport me kundështarin tim politik, por dhe në raport me komunitetin tim të deputetëve, por edhe të mbështetësve. Pyetje showbizi. Keni një emër nga Mazhranca? 140 vete janë ata që gjithë. A keni një emër nga Mazhranca që nuk e honepsni dot, qoftë në nivel personal, qoftë në nivel politik, qoftë në nivel imazhi? Dhe a keni dhe një emër tillë për opozitën? Duke qenë se vi nga shoqëria civile, jam i pedagogëve të universitetit, kësaj pyetje do t'i bëj bisht. Do t'i bëj bisht, ja, pra, eksperjenca politike çfarë sjell? Pra, do të thotë që jeni më me eksperiencë politikane për t'u rikthyer pak temës sipas perspektivës. Qartë. Ok, vazhdojmë me mesazh në 0692926446, miqtë dashur, po flasim me zonjën Valentina Duka, deputete e PD-s për qarkun e Korçës, dhe një pyetje në nivel profesional do të bëja. Kushe që u bë ky akreditimi i famshëm, kushe që ka universitetet private që i parakalojnë dhe i te kalojnë? Universitetin e Tiranës. Ato publiket, a nuk ju duket e çuditshme, a është vërtet, a është saktë, çfarë mesazhi çon kjo mbi gjitha te prindërit që investojnë aq shumë te arsimimi i fëmijëve tyre? Po, falenderoj shumë për pyetjen, është një çështje që unë kam ngritur edhe në parlament. Sigurisht që nuk do të pranoja kur, po të isha vetë ministri i arsimit, që Universiteti i Tiranës, sepse mekanizmat i komandon dhe drejton ministri i arsimit, që Universiteti i Tiranës të akreditoj një vit ku shumë universitete, cilat janë bia të Universitetit Tiranës, o akredituar nga 5 apo 6 vjet. Kjo do thotë se ç'është akreditimi? Akreditimi është në fakt një veprim teknik që duke u mbështetur nga disa standarde të njohura ndërkombëtarisht, licencohet cilësisht një institucion i arsimit të lartë. Nga kjo perspektivë, Universiteti i Tiranës, pavarësisht nga defektet e momentit që mund të kishte si rjedhoje veprimit të një ligji të arsimit lartë, që unë mendoj që është një nga ligjet më të këqija të aprovuar nga politika shqiptare pas rënies së komunizmit, u licencua një vit. Bile s'kam dëgjuar që ka pasur, kjo është fushën e thashë them, pa politika të thotë gjitha se janë gjëra që përfliten në për qytete, që dhe kryetarët e bashkive të qyteteve, ku ka universitete, ka lobuar që universitetet të tyre të dalin sa më mirë me vitet e akreditimit, sepse mendojnë që ishte dhe nder, kapital politik. Nuk kam asnjë, nuk i uroj universitetet private. Ato janë komplementare, sepse sot në tregun e arsimit të lartë mbulojnë 20-25% të gjithë tregut. Kështu që në këtë aspekt ka familje shqiptare që çojnë studentët atje. Por qeveria shqiptare duhet të ishte fair, sepse kjo është një nga qëllimet e akreditimit, kur ti thosh te studentëve që ky universitet është i rankuar kështu, ky këtu në mënyrë që prindrit të dini ku të çoni fëmijët e tyre. Dhe fakti që pavarësisht Universitetin e Tiranës akredituan një vit, un po ju them që
pjesa me e madhe e studentve që aplikojnë, për mos të 90% e studentve, në fillim zjedhin dekta Universitet Tiranës, dhe kur sfitojnë atje, shkojnë në universitetet të tjera. Që pavarësisht se qeveria, bordi akreditimit, akreditoj një vit, kjo nuk e uli, nuk i friksoj familjes shqiptare për t'i çuar fëmijët atje, sepse ishin të bindur, që Universiteti Tiranës ishte universiteti më i mirë. A mos është edhe zgjidhje ekonomike se privati kushton më shtrenjtë? Jo, unë po flas e para njerë, në çfarë do lloj rrethane, familjes shqiptare kërkojnë universitetet publike, edhe për faktin që janë sigurisht më të lira. Por Universiteti Tiranës i bën bashk edhe tarifat më të ulta në krahasim me privatet, por dhe cilësisht është më mirë. Okay. Edhe një që po i them që universitetet private, sigurisht të cilat ka universitetet private, kanë programe brenda tyre shumë të mira, por këtë gjitha ka pasur rol të madh stafi i këtij universiteti për të mbështetur dhe për të krijuar. Se vetëm një universitet kemi pasur. Po. Pedagogët ata janë nga Universiteti i Tiranës, kanë dalë pjesa më e madhe. Tani sigurisht që vinë edhe studentë që kanë mbaruar doktoratat jashtë, që pranojnë të vinë në Shqipëri të japin mësim, por në pjesën më të madhe ato u krijuan të mbështetur nga pedagogët e Universitetit Tiranë. Partia Demokratike në pushtet pati çastin e liberalizimit të tregut të universiteteve. Pati një efekt bumerang politikisht, opozita e akuzonte për kjo skëzimin e tregut të universiteteve, e marim të mishën që nesër për deja vje në pushtet dhe zonja Duka është ministria e re e arsimit për të zvëncuar zonjën Nikola. Do i riktheshi të liberalizimit të tregut të universiteteve? E para të falenderoj njerë, se më shumë do preferoj e fakultetin se ministrin, okay. Por të falenderoj, sigurisht jo, sepse nuk është dhe numri mathë, kur Partia Demokratike licensoj gjitha të universitete, edhe tregu ishte mi mathë, të më thënë kishte shumë studentë në loj që deshin të studionin. Dhe fakti okay. Që këto universitete umbushe me student, do thotë që i kërkon të ishte tregu. Dhe unë jam e bindur që Partia Demokratike në qështë të kishte fituar zgjedhjet e 2013, sigurisht që do ishte orientuar vetëm si pas tregut, por sigurisht vëmendja do të ishte pastaj më shumë tek cilësia se tek sasia e universiteteve. Si Parti Demokratike, kur çdo që të jetë ministri i arsimit, nuk do vrapojmë të hapim universitete të reja, por do vrapojmë të rrisim mbështetjen financiare, të rrisim mbështetjen të rrisim atë segment të buxhetit të shtetit që shkon për arsimin. Do e bën 5% në fazë. Do luftojmë ta bëjmë 5% sepse kjo qeveri pavarësisht se ka pjesë të strategjisë saj të arsimit 2015-2020 nuk e ka quar më shumë se 2.36 e ka si vjet, 2.34 e ka pasur vjet, dhe një vënd, një qeveri që nuk financon për arsimin, vëndin e qonë drekë tharjes intelektuale. Ti i këthemi të mbyllu këtë bisedë dhe me zonjën Valentina Duka me një pyetje politiko-historike, si dreqin dhe agjeni antidotën makiavelizmit propagandistik të qeverisë, do keni ju një zgjidhje sui generis deus ex machina për t'i përballë me propagandën tuaj bindjen e shqiptarëve? Edhe si shpuna tani, shqiptarët nuk janë pak të mençur se mendon qeveria. Qeveria shef Shqipërinë nga dritaret e kryeministrisë. Po po të zbresësh, po dhe mendon se duke shfaqur Shqipërinë në 3D, mendon se josh i kënaq njerëzit të cilët i paraqit ca ura të bukura, ca fusha të mbjella, po në fund fundit kur njerëzit kthehen në shtëpitë e tyre, shohin dhe po ta marr përsëri nga perspektiva e Korçës, që mollët e tyre janë totalisht të pashitura. Dhe po citoj një fermer të qytetit të Korçës, thoshte qeveria po na dënon se jemi shumë punëtor. Kavaleta të tëra mollësh të pashitura, kjo nuk ndodhte në kohën e Berishës. Prodhojnë shumë dhe nuk i shesin. Ka kavaleta të tëra me qep të Beogradit që nuk shiten. Bile si vjet dëgjova që nuk shiten dhe fasulet. Dhe kjo nga perspektiva e fermerëve. Kjo nga perspektiva, por në përgjithësi njerëzit i blen që në fillim. Kjo nga perspektiva e fermerëve, por gjendja shumë e vështirë dhe në qytet. Fakti që të gjithë të rinë vrapojnë të mbushin formularët, për t'iku në Gjermani, për t'iku në Amerikë, biles kemi korçarët, po, biles, po ju them që korçarët tani po mendonin t'ikni dhe në vëndet nordike, që s'ka qenë asnjëherë mendimi i korçarëve, kjo do thotë që në qoftë se nuk do të vim shpejt në pushtet, atëre Shqipëria do të mbetet vetëm me pleq. E sigurt është që sidoqoftë korçarët kurse si nuk janë mërzitur me Endri dhe Stefin edhe Genën dhe artistët e tjerë të mrekullueshëm të atij qyteti, por që unë i përshëndes. Mund mërziten. Po asta zonja s'merren me politikë. Zonja Duke, ju falenderoj shumë për vizitën tuaj në studion ton. Sot dhe juroj një ditë të mbar.
ishte kënaqësi e madhe, do un u frymëzova këtu, kështu që besoj se edhe mësimet do të zhvilloj më me kënaqësi sa. Le të shpresojmë siç shpresojmë për ju miq dashur që të keni marrë frymëzimin e duhur për një ditë energjike dhe dozën e duhur të kafeinës siç bëjmë çdo ditë për të ju asjellë në shtëpitë dhe makinat tuaja, se jemi edhe në In Radio 105.7. Ne do të rishihemi sërish nesër në orën 7:00 me Flavin, ama me të ftuar të tjerë me tema të tjera. Shpresojmë më interesante se sot, se kështu duhet vim çdo ditë duke u përmirësuar. Miq të dashur, ju puth, ju përqafoj. Puç, puç.